Unë besoj se transparenca, përgjegjësia para qytetarëve, kërkon në mënyrë imperative debatet në të gjitha nivelet midis kandidatëve që garojnë për kryetar bashkie, midis këshilltarëve të parë që garojnë për kryetar të parlamenteve lokale dhe në nivel qendror. Një fushat mediatike pa debat është një terr i vërtet për qytetarët shqiptar, të cilët denohen të ndëgjojnë fjalime të stisura, të mbushura me mashtrime nga rilindësit dhe nuk kanë mundësi për asnjë lloj llogaridhënie, për asnjë lloj transparencie.